5 gjërat që do t'i thoja po gjithmonë si një mami. Kanguri. Pa kangur, unë nuk e di se si do t'i mbijetoja, si do kisha liri për të bërë gjërat. Fëmijën ta vesh për 5 minuta në gjumë dhe të jesh e qetë, të lëvizësh, të kesh duar të lira, për mua ky është luksi më i madh. Tepër e rëndësishme është coverage i dhënjes. Ti mund t'i japësh bebit tënd gjë lirish kudo që je, pa pasur turp që ta ushesh në publik. Nuk e di kush i ka bindur nënat që është turp për gjën më natyrale, turp të kenë ata që mendojnë në këtë formë. Flasim pak për të tretën, që është zhurma e bardhë. Për mua, literalisht, ka qenë shpëtimi im dhe vazhdon të jetë akoma dhe sot e kësaj dite që Kinza po bën 2 vjeçë që ne përdorim zhurmat e bardha. Ne përdorim këtë pajisjen këtu që është një sound machine, ka lloje të ndryshme të zhurmave të bardha, në varësi çfarë i pëlqen dhe bebit, ka dritat e natës dhe është perfekte all in one dhe më e mirë akoma. Dini kush është? Që mund ta komandosh nga telefoni, nuk ka nevojë të shkosh te dhoma bebi sa herë ti mendon që duhet ja ulësh zërin, duhet ja ngresh apo drita duhet ulur apo duhet ngritur. Aplikacioni un komandoj shumë pajisje sepse janë të gjitha të Mom Cozy dhe i kam të gjitha në një aplikacion. Ndërsa për të katrën mos ardh kur momenti, por gjithmonë duhet jemi të përgatitur dhe është termometri. Përse jam kundër termometrit me zhith, por nuk më duket praktike fare. Termometri digital. Dhe jo çdo termometër digital, ai që ngjitet diku këtu afër kraharorit të bebit dhe ti e monitoron nga telefoni. Nuk ka nevojë që ti ta kontrollosh fëmijën çdo gjysore, çdo 1 orë për temperaturën, por mjafton që ta hapësh aplikacionin po të Mom Cozy, sepse unë thash i kam marrë të gjitha tek Mom Cozy sepse funksionojnë më mirë me njëra tjetër dhe i komandoj më kollaj. Hap dhe shikoj sa e ka termometrin, sa e ka temperaturën fëmia dhe i ruan të gjithë temperaturat gjatë gjithë kohës që e ka fëmia vendosur. Ti nuk ka nevojë që ta zgjosh fëmijën për shembull nga gjumi se ditën, okay, se po jam mat temperaturën, po natën ta zgjosh, shqyr që fëmia ka flitur 5 minuta, se ndryshe thjesht do të çmendeni të gjithë bashkë. Dhe unë e kam matur edhe me termometër me zhiv dhe kam parë që është 99.9% e njëjta. Recipetat e gjithënjes, nuk e di në qoftë se ju kanë thënë apo dhe më pas se ju kanë thënë, por pas i bësh mami dhe ushqen bebin me gji apo pompon, gjëja më e rëndësishme janë një palë recipeta të rehatshme. Ai qersa ti do të japësh bebit gji gjithë ditën, më beson që recepeta normale do jenë të merri yt. Janë këtu. Pra të dashura mama, këto janë 5 gjërat që unë do t'i thoja po gjithmonë si mami. Ju të tjerë që keni sugjerime, lëreni këtu poshtë.